Do shahem unë, a kupton, nuk do shpëtoj pa u sharë. Po pse do të shaj unë ti o bish gjë sekond. Tani gjë minut. Ata më fali minut. Ata që kanë për audiencë edhe për kështu gjërash vëlla, unë unë te ty kur kam ardhur në live te ty, unë nuk përfitoj as lek, as lojra. Unë kam ardhur, kam bë muhabet me ty, kam nejt 5-6 orë aty, ta kam ngju dhe histori, më ka ardhur keq. Them të vërtetë, më ka ardhur keq për kokë çunit, më ka ardhur keq se normal më ka ardhur keq vëlla se rob jena me mish. Edhe A kupton, për audiencë, unë un du lek, o vëlla. Okej, mo shok, a ka mundësi... O ti, ka... Klaj, ti kujto se më ha kari mu për numra, tu të kem 5.000 veta live edhe të fitoj 5.000 Bravo, bravo. Unë du 500 veta dhe të fitoj 5.000. Që du unë audiencën, unë jam lodhë me audiencë, unë du lek, o vëlla. Ka lek, në rregull jam unë, bëj lojra. Unë te ty kam ardhë me të respektu, as me marrë lavdrata që unë po, o, ndimo. O vëlla, vetëm... Bravo, shko shënoj emrin tani ati Kozak Braçi, hedh 500 pound, Kardari Mega Luksi. Unë 500 pound s'kam takat me t'i hudhë, bishe, po 200 kam për t'i hudhë, pra. S'kam 500 gjë tani. Hajde, hajde. Do me të rrejt, me të thënë po, këta do t'i hudhë dhe të mashtroj. Më mirë të që kanë këtë Kozaku do vetëm lekë, të atë. O vllai, unë kaq ta kam. Tani shumë bukur, ti me që se djegën e shat, me që i për famë, ty s'kam se me po jo, djegën e shat, nuk jo, jo, ti ka djegë, profesori një sekond. Mbi emra, pa super famer, o shaj prap, vazhdo shaj. Okej, bravo, kretë ju ka djegë, ti vetëm dy s'po djegën, e gjithë ju ka djegë që kanë thënë. Djegë mu vllai, që të më djegi mu, jo vllai, s'ka, për atë punë vazhdo bëj çfarë duash ti, unë s'kam marrë për atë punë, s'e kam problem. Okej, bë, më thot bë një pyetje kam, a me që unë s'kam kurrë në jetën time s'kam, veç kam bo nder, a e meritoj unë Paktën ma kishin dhënë një dorë njerëzit këtë gjendje që jam. Po e meriton më Klajt, po duhet të jesh edhe pak o Klajt. Njerëzit ah. ty ti jesh, unë ty të kam pa, ti je shumë i prerë o burrë. O vlla, një tu duhet bësh dhe viktimë. Po jam i drejtë më vlla, unë them drejt për po drejt. Po nuk ka drejtësi o shoku, ka ik drejtësia. Po bishe, drejtësia ka ka vite që ka mbaruar. Nuk ka më drejtësi, nuk ka më besë, nuk ka më rregulla, o shoku. O, o prish bota, çka kujto ti se është para 20 vjetëve? Na, ashtu po. Vllai, nuk ka sot burrni, nuk ka sot besë, nuk ka sot të lash fjalën. Oh, hu! Ça thu ti, ore? Me këtë Ja, tu më sqaron, tu më sqaron ti mu fiks. Jo, vllai, këtu te kjo punë ti duhet të jesh biles edhe kur e ka tjetri gabim me i bë qefin e ke mirë. Po do të përfitosh. Pastaj po do të jesh kokë më kokë, nuk ec kurrë para dhe i robi jot nuk nuk do vlla. A ti a nuk e mësu me internet, me internet të bishe duhet të jesh si me thënë Se që thot prit sekond, sot, sot as 200 nuk i jep Kozako, ja jo, jo, 200 po, ja sa të 200 euro, unë un t'i çoj direkt, më vdek çunit nuk bëhet llaf, që Ja 200 euro sa të dalë t'i hedhën gofan tani. Direkt minist, fus edhe në live, t'i them dhe njerëzve të mi me të gjyt një lek, po Ta bëj mo Kozak, a di sa do të më Kozak? Ta kishe bërë gjithë, ta kishe çu 10000 Kozakët për të prapë. Ta çoj në live, 10000 darkët. Jo 10.000 ta kishe çu GoFundit pak të 10.000 ta mbyllë se 30.000 nuk ka se kanë shku. Sa, sa ka shkuar GoFundi? 4.500 ka shkuar. Kozak ti ekspert për... O Besmir Kastrati, rob të motra për kokë çunit pra... Unë do mundohem me shpirt me, me të nimu o vllaj tani se unë nuk kam shumë fuqi për GoFunde o Klajde o bur. Nuk më pjerdh njeri vllaj tat për GoFunde o bro. A kupton, tani me thënë të vërtetë, mu nuk më ngjojnë njerëzit për GoFunde, se edhe unë kam hap GoFunde për i rob tjetër, mezi jam mblodh ai 1800 euro, e nuk u mblidhshin. A kupton? Unë, po i dha, dha, po unë u betova për denar, më do t'ja çoj se... Le më sa betu për çunin o bir. Më vdek djali kam për t'i çu sot. Po s't'i çova sot, dilem shaj me rob. Po, po, të dalë shaj, nuk shaj pra, unë shaj, thash kush e. Po, bishë të parë për audiencë, vazhdo, bëj ça du se ke drejtën, se edhe mu tani të kemi fatkeqësi dhe të vi dikush për audiencë edhe mu s'më vjen mirë, me po, thënë. Po krejt u ka djeg, prit sekond, gjithë kanë hi, vetëm ty të thonë që mu s'më djegën kështu, thonë s'kam i për Nuk më djeg fare, fare, fare. Gjithë ju ka djeg, gjithë që ju kam thënë, unë gjithë ju ka djeg o bir. Ja më vllai, pse o vlla, o Klaj, O vlla, unë un nuk kam, tani se unë nuk du me, unë në rrjetet sociale, bro, kam 6 vjet, mu njerëzit më njohin, janë rrit me mu, kanë kalu shumë gjona, se 6 vjet janë shumë me të ndjek. O vlla, unë për audiencë, ka pe fusi pederast aty, filloj të tallkarin, i bëj 10.000 veta live, a kupton? Pa sha njeri, ose e shoh që më bje fama, filloj shaj me në njonin, zihemi që i rëp, 20.000 live, 30.000, po nuk e dua të audiencë, Legene, unë du lek o shoku, lek, lek, ka lek. Trimi në TikTok më shajt familjet e shpijet të dënë, fol sot me policinë e Kosovës vite e shpija, thët. Qa thot qkire? Qare? Bëni trimat në TikTok me shumë shejt familjet e shqipeve të marrë do të folë sot me policinë e Kosovës të vike shtëpia, thot. Tyja. Ti qa me ka e ka ke? Mu s'ka qa vi policia shumë. Kari në pjesë, thot këtë tjetëri. Problema se në adresa kod. Halli mu s'ka qa me policia. Më shumë i ven rëndësi se mësojve njerëzit. Mu kozak, gjej sekond, mu kozak jam munu me më shit ke se unë provokohem, ti e ke pas unë jam tip që nxehem, sepse unë kam shit për realitetin, dhe kjo është budalliku im.